Vajte në Athinë ti o vlla. Ku je? Vajte në Greqi. Në Athinë. Greqi, po ti ku je? Tani jam për moment në Gjermani o vlla. Atë ishim aty do kishim vajtë, do të kishte nxjerr Lali, do kishim vajtur për ndonjë alkool. Eh, qa ke bërë? Si kanë ashpja? Mirë, mirë, shyqyr zoti, dhe unë ata të mitë andej i kam, e kupton. E di, unë e di që i ke këte, nuk folëm ne. Vjes, Qa bën ai gjë, si e kalon? A je mirë? i që, mirë, i ja. Qa ke bërë ai gjë sot? S'do le për të binjë për nai kështu, për nai shishe. Jo, jo, s'da nuk bëra, unë një muaj pushime ande, datë për natë pi. S'jam të pia, unë pi dy gota iki, vlla. Po djamat, sa ke, shiko, sa je i A gjallë. po ka një në alkooli, pi, dëgjoj mua, s'duhet ta pëzuar, se pa pëzove shumë, edhe mund t'i kish dhe për lesh. A, po, e di pse, se të bën dëm këtu janë, alkooli. E veshka. O vlla, mulqi, mulqi, atë së e, mushkrit, stomakun, ti qon për lesh. E di, o vlla, unë se pi alkoolin të them, e kupton? Ja, me Red Bulla jam, unë se pi alkoolin. Se pi se kam pas aksident i vogël. Ja, ja, Red Bull ka dhe unë, ja. A se është Red Bull, o vlla, se Red Bulli ka ngjyrë të verdhë, e kupton? Është Red Bull i bardhë. E, po ti e ke raki, o të keqe vllai ti, apo se ke marrë dhe andej nga Shqipëria. Do. E, Ose më gëna, me raki. o diamant, e di kur është e mira, e di kur është e mira, kur ngrihesh në mëngjes vete i thua tjetrit, e na freddo espresso file, të kesh dhe një doppio raki për ballë. Oh, të ecën dita mbar. O va, freddo cappuccino policlico. Bravo re file, e si se di Cosmo, ec. E, e capito e këtes, e këtes mazime të Adolfomu. Pika me Τον αδερφό σου είσαι, κύριε? Ναι, ρε. Τι ήπιες, για πάμε λίγο. Πού βγαίνεις, κέντρο Αθήνα? Όχι ρε, δεν πήρα κέντρο, δεν μ' αρέσει εσύ. Εγώ μένω Άγιο Ιωάννη, Βουλιαγμένη. Ω, από εκεί στην καλύτερη περιοχή είσαι ρε φίλε, αλήθεια. Për këtë betoj μια ζώνη, je Βουλιαγμένη, Αττική, andej jam, po. Glifada, Βουλιαγμένη, Βάρκιζα. Μπράβο ρε φίλε. Αχα. Το καλύτερο είναι. Το Εμένα ξέρω μου- εγώ ρε φίλε. Πού είχες βγει, Βουλιαγμένη βγαίνεις εσύ? Βουλιαγμένη εδώ ρε κοντά είμαι, ναι. Ρε φίλε, πίνω καφέ εδώ, κάνει σέτα ρε. Όχι Πίνω καφέ καμία τέτοια ποτό. ώρα, ο Διαμάντο, όχι καφέ τέτοια ώρα, είναι βράδυ. ρε. Όχι Πρωί. Τώρα, όχι, πρωί. Πρωί μιλάμε ρε φίλε. Ναι, το Λεφτά πρωί. υπάρχει, δουλειά υπάρχει, ό,τι θέλεις ρε. Κάνεις ένα ζωή καλό, έχει κοπέλες και πολλοί κοπέλες καλό ρε φίλε. Θες να έρθω να βγούμε καμιά βόλτα μαζί να δεις πόσες κοπέλες θα σου φέρω εγώ? Έλα τώρα ρε φίλε, σαν παρακαλώ. Έλα ρε, Αλήθεια σου λέω. Φούτια. έλα ρε κομμενιάρη. Έλα ρε κομμενιάρη, έλα, έλα. Να τα Po nuk δω. është se jam. Shiko, për grekët, e kam seriozisht, për grekët nga goja s'mbahem mu, po çat bëj këty jashtë shtetit që s'di gjuhën, po në Greqi thua ti, në Greqi se kam problemin o vlla. Në Greqi ti bie lali aty i them hajde se jam këtu me shokun, jam me kushuririn, i them unë, e di si vin ato. E kam gojën këtu. po. Άντε βλά, έλα ρε, έλα να κάτσουμε καμία μέρα εδώ. Α, μπράβο. Να κάνουμε παρέες. Έχουμε τα πάντα κοπέλες, κόκα, ό,τι θέλεις. Αυτό σου λέω να τις δώσουμε λίγο έτσι μαύρο, κάνα τσιγαράκι. Α, Ό,τι θέλει ρε, έχουμε τα πάντα ρε. Βέβαια. Εγώ έχω μαύρο, άσπρο. Μόνο κούτσινο δεν έχω. Μακριά, όχι, όχι, κόκκινο δεν δεχόμαστε εμείς. Κόκκινο. Το καλύτερο Εντάξει. αυτό είναι. Το ξέρεις. Κάνει σοκ, Α, ai e pi në orën 6 mëngjes edhe 6 në darkë, 2 herë në ditë. Është 58 vjeç, duket si 30. Το κούκκινο. Di si të mbane e kuqa është droga më e bukur dhe më Po masturë. jo, vlla, se e kuqja të shkon pitha rushës me të kuqen. Jo, jo, po pive. Me karar, ta dish ta pish. Po ça ta pish o vlla, të kuqen e bën direkte, uj. Ça dire, o vlla, unë e pi me unë. Unë kam 32 vjet që pi të kuqe. Diti, shoq jam, jam 64 vjeç. Dukem si Ja, aq 30. aq jeti, unë të bëja për më pak të vlla. Unë të bëja 38. Unë jam 64, o shoku. Jam babagjysh. Jam... Ja, se nuk ka shans. 64 vjeç ti nuk ke shans. Ka shans. ta- E kam seriozisht, po unë kam shokun 33 vjeç o vlla. Po 64 vjeç jam unë, o burr tani, unë s'po të gënje. 1960. Llogarite. Po i bie laps dhe. Nuk ka shans. Dukem si 30 vjeç. Lore më dukesh i vogël, po nuk dukesh hajde, hajde 40 të bëj o vlla, po ja më Po më e shumë. kuqa, po e kuqa më kam mbajtur kështu, e kuqa. A ja ma çaj kuqa, të kam mbajtur këto të një të kuqe ti o të keqe vllai, uhu, diku do ishe ti tani. E po e bardha, e bardha pa. Edhe të bardhën bashk. Se, po, të bardhën una pi deri deri një gram e gjysë. Të kuqen pi çdo ditë, pi 0,3 në mëngjes, 0,4 në darkë, dy herë në ditë. 07 totali. Po, 0,7. Një në ditë. Po. Edhe jam aktiv gjithë ditën. Po me qa merresh aty o vlla? Jakopes po bën. Ushime. Unë, unë për momentin po shikoj se dua të hap një punë këtu, do të hap një lokal. Të hap një biznes. Po je me letra ti. Si do hapësh, se do ta çosh në emrin tjetrit. Me njëri që ka letra. Po, po, po prandaj më duhesh ti mua. Të vi ta jap emrin Ah, tënd. ma futi, ma futi. Ma fute. Bravo. Si zoti bej ti, bro. Jemi kushuri, e, Qa do bësh? Tani do ta Ç'ne që s'ka zënë koma gjumi? Apo e shpejt. u grita vonë. Po qa ngrite E, po, super, po bëj një valla. live, po ha një sufllaqe, se qa po ha një në hotel. Jo, su po aja, re, su. E, për jashta, për jashta ham një herë dy ditë, një herë tre ditë. Ja, nesër kam unë si ta për jashta. E, Do vetëm nesër, i ta po nuk merro, hape, do- shiko, se do zgjuhem kastile për ty. Gjo, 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 gjo. Por- Do marrë të kushërini, do marrë një kile verë të bardhë. Pa jo vera, vlla, se të verë, drek thua ti apo mëngjesër? Po edhe drek po them, la ora 1, 2. Ja, drek, po, jam dakord me ty, po jo një kile verë, o, vlla, se ashtu e shumë. Pish një gotë, një, një si qoftë. 330, sa është, 250 ml. Pra, unë thash, drek të pish dy gota, dy gota verë, i ku kilja. A, Gjys pra. kile ujë, gjys kile ky. Ej, e di qa do të marr, e di qa do marrësh ti, se po të shikoj që s'po. Patate, Jo, jo. Sallat. Një kile verë, Qa do, qa do nesër të hash, qa do, ne- a ke provuar ndonjëherë s'ke pas ti? Në sufllaqe. A ke ngrënë ndonjëherë? po, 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 qinte. Ej, E shiko ma qa ti. telefono ma bie këtu. Bravo, atë, ose atë atë mund ta bësh. Gjë çik tani. Kur vesh me ndonjë restorant kështu, Po i Futja, o vlla. Vetë këtë kapur, o të që rob të futur rob qiri. Ti kapi? Më nga se mi mori. Po, ç'pase Në ti? që ka kënë ky pithë, Qa pata? dhe me qetë, më daj mor pithë rob, i mori tëra. Sta. 20 bilion mori më të qiri. 20 milion. U, qa pate? Me ke me Polosa. ke, po jo s'po ke la lek. E, Ka po, lek kushëri 18 milion. 18 milion deri tani. Po ky është trajner, trajner futbolli në Olympiakosin. kushë? Nga ky kusha im, ka 35 vjet. E që puli lefta. Ti lefta e Mastora. Lefta me sakules. E. Bro, λοιπόν, θα πας αύριο, άμα, άμα θες, θα πας αύριο σε μια ταβέρνα με τον ξάδερφο εκεί, τον αδερφό σου, τι έχεις, παραλιακή. Άμα έχει καλό καιρό, γιατί άμα δεν έχει καλό καιρό, καλύτερα κάτσε σπίτι. Ναι ρε φίλε, αυτό θα κάνουμε. Αύριο έχουμε το μεγαλάκι μας να πάμε μαζί. Mirë, po, Άμα δεν έχω ταυτότητα κανονικό με στρατζίδα, με τέτοιο, jo se po të kapër, καλό. e, shikoj se po të kapër pa patent aty, pa shaka, të mbajnë brenda, janë pithrofsha, tani kanë ndruar shumë ligje. E di o vlla, e di. Po Edhe na do ajo të besh- dalu me motor vlla. E, jo, e kam seriozisht tani se kur bëjmë shaka, bëjmë shaka, po tani, e kupton, një ca fjalë është gjynah valla tani ti jesh ti erdhe për qefin të brenda kot për për një patent, e kupton. O vlla, si pi fare motor. Vetëm në makinë. Bëj kujdes se tani janë bërë aq pith motra, aq motorqira ata policë aty. Mua ma thyer makinën o vlla, se veçën ajo që isha shqiptar, ma thyer komplet makinën, e kupton, me thik. Ma bën ca Këtë lloj, e? edhe më kanë futur dhe dy shqelma rrugës policat. E më tha ik tani. Ç'a ti bëj? Ti bëj denoncim unë. Dy shqelma bjeri tu. Dy shqelma bjerë e tu, po të japin 10 ata që mos ti shka të vesh. Dy ishin mirë, ashtu si e the, bravo. Unë Kanë aq pithropsha vlla, e, unë them realitetin, unë që kam kaluar si orgjes, që kam ndenjur, kam ndenjur, si Hollanda, nuk ka vlla, si me ligje, si me lek. Se në Hollandë ti e për Gjermani. Tani jam Gjermani, po kur bënim atëherë neve në vlla që bënim live te llogaria parë, kam qenë në Rotterdam, kam ndenjur 2 vjet. E, Kisha po, pa- Kisha pas hapur firmën time në Hollandë, na, edhe shiko qa dem më ka bërë greku mua në vlla. Punoja me transporte, kupton? Firma ime punoja me transporte. Punoja sikur isha unë përgjegjës. E kuptoj. E, edhe vajta në Greqi unë me pushime, një të më marr patentën mua ata ma hoqë 6 muaj o vlla, edhe më e lash punën këtej se pa patent mos punoj dot këtej o vlla. 6 muaj, mua në taksat po më vini për të paguar o vlla, s'kisha ç'a bëj, e kupton? Kështu që Ua. qa demi më ka bërë o vlla. Greqi vlla e ka bërë thjesht tani, ej, edhe në metro, brenda për bilet, kovallon. Radhë, e pas vetëm. Jo, mëse me Omonia. metro jo, se di kam unë, se unë kur hipin në atëherë hipni pa bileta ne, s'na kontrollon dhe njeri. O vlla, si këndo tani pa bilet. Harroje. E kanë bërë ropshira si Gjermani këtu, edhe në Gjermani nuk është kështu janë, si ashtu. Çka kanë bërë ata e kanë ndruar komplet o vlla. O vlla, kontrolle të rrepta fare Greqi e gjithë Evropën është bërë E di, po e di pse. Nuk e ke parë lajmet, ti po të shikosh lajmet aty të grekut të vlla, vdiq ai, vrau qy, vdiq ai, vrau qy kalamanjë vlla, po vritë gjithë ata kalamanjë aty në Greqi. re. Po këtu po bëhet nami me vrasje. Ore kalamajtër, e di pse, se nuk e din kushtin o vlla, nuk e din kushtin e burgut, nuk e din kushtet, nuk e, e kupton, si din pasojet pastaj. Kanë kul thikën tjetri kalamau 14-15 vjeç tani ere. Janë bërë njerëzit Unë nuk, unë mendon ti, nuk dua të rri në Greqi, unë që i kam tërë shokët, kam shoqe, kam komplet o vlla, dhe unë dua të jetoj në Greqi, e kam familjen unë, e kupton, ha një gjallë si është për të ngrënë, e kupton, nuk dua të jem jashtë shtetit unë, po çfarë do bëjnë aty, me rrog 50 euro rron ti aty? Unë marr 70. 70, 70 merr aq, merr baba im, e kupton. E di sa erdhi për të paguar letrat babait, babait tim o vlla. I erdhën tani babait tim 12000 euro për të paguar letrat. Letrat e këtyre me ropqirave. E paguan letrat e këtyre dhe mos me prokopit. Pa bravo. Si ara. E di o vlla, e di. Është bërë edhe kudo që të vesh, është bërë situata mo vari lesh nuk ka vlla. Kot sa jeton, jeton për të paguar taksa, jeton për për ngrënë, për ngrënë. Vlla, u kam jetë të. As kam punuar, as kam paguar taksa. As e kam ide fare se qa, qa jetë me njerëzit. E di qa më bën sot mon, sot këtu ku janë tani. Shes drog, e ha, pi, rri, qi, be xhiro, jetoj, Po nuk, e- jo, si do, profesionist. po sa do rrosh dhe me atë o diamant, e një ditë do të kapin, po të Po, kapin po. kari kari pas. Nasi pyet apo e, do bëj një vit burg. Po nuk bën aq, ku, do bësh ti në Greqi aq, inshallah të bënin aq njerëzit aty, do kishin ardhur të tërë. Atë keqen vllaja, Sa vjeç është? Sa vjeç je ti? jam 25 po vete tani. Unë kam bërë burg për vete, kam bërë në Itali, o la. Sa gjinje ka ky? Sa gjinje ka thotë. 25 vjet. 25 vjeç po vete, 25 vjeç ti. 2001. Po, ore. Më shiko fytyrën ti, fytyra ime është vllai kari. Është me streset, me ankth. A kalon bukur, e? E mbytur fëmijët. Të mbytur kalamajt. Sa bënjë, thoj realitetin. Respekt. Sa më bënjë? Je 25 vjeç ti. E, Arjan Çani, o Arjan, ku je o gjigant? Qjarë. Ej, po sa vjeç më bën mua? Të mbytur kalamajt, të mbytur hallet. Po kam, kam pesë fëmijë, unë o diamant. E di, valla, di. Ah, ah, Po nuk leni, mos mos penzo Allah, faleminderit shumë. Edhe unë së dua. O diamant, Urdhë. u me, u me ke sot, e? E, po veta se... Se bukur ti, fytyra i babari ka i stresuri bërë. Thua ti ka hallet e botës, që ka kalamat pa punë. Tash do do të tani ju ka një të një robot. E, Po na i galla duhet ta bëjmë, o diamant. o da bëmë si, ja, gëzua. Gëzuar, o vlla. Ti je mirë. Veç e diamanti nuk ka stres, o çuna. E tërë bota kemi probleme, halle, veç e diamanti nuk ka halle. Çani. Respekte. Diamant, po na jem origjinë, ti na Berati jeti. Unë jam nga Fieri. Qimi... Ku je na Fieri, se dhe unë fierak jam. Unë ku ikëm për Berat, nga Strumi, nga Suku. Në Suku? Eh, Kemi njerëz tanë andi në Suku. mirë për cap jam. Me capi. Eh, cap. Po, Cap, capi, capi. Çambi emri capi. Capi, ce, je, api. po di që kemi, e kemi njeriun tonë neve në aty. Cjapi, po, e kemi, e kemi njeriun tonë neve në Fieri, e di ti këtë? Po qa problemi tante? 100%, ja prit. A, me dy telefona, kjo si pas. Kam tre unë, jo dy, o valla. Me bëshitero bosh. Unë kam stres edhe ankth, ti thuam. Po ti e bose, punon në Gjermani. E, si, si. Ai një tre Po diamant, e di që më ka marrë uria për për bukë, e di që më ka marrë uria, po ti se ke iden. I ka punë cigare tani. Unë kam ngelu pa duan, valla. A kena i shok o vlla, të tjeri na i pako duhani këte janë. E, pa, e, e, Marlboro pikë zotrate. Marlboro 28 që o la. Jo një me 28 duan se e marri 12 euro ne. 12 euro që ja rotë. E, po, unë e marr 5 euro, vlla, në Greqi. Po e di, e di se ka kushuriri im, ka kushuriri im periptero. Edhe kam punuar, i di tëra të... Peripto, peripto, do hap dhe unë këtu në Greqi. Po jo, se, se hap do të diamant, se do të kesh na njeri me shumë problem. Ti po me pako, e qa lek të shudi me Iris, edhe ta, ta qoj me pako, ai cigare. Ja për javë, na dy steka. Është janë të lira ande jo vlla, e di janë shumë të lira. Po nuk i kalon dot, i kalon dot dy steka në Europë. Po se si kalon? I kalon edhe post. Kalojnë ato, nuk e di. Cigarja një, nafta, e, cigarja, benzina, nafta janë bizneset më të forta në historinë e njerëzimit. Normal. Po po e di sa nxjerr kjo, po nafta, nafta nuk shikon ti çfarë po bën me Donald Trumpin, o vlla. I kputje. Vajti nafta 2 euro e 60 cent. Po për çfarë bëri luftën ande? Po çfarë bëri ti do ma thua se ti je më i madh. Ti di ti di na historira do vlla, unë se di. E, ja të mon. Ai e bëri që të bllokoj gjasme kanalin që mos kaloj nafta dhe benzina dhe të ngrihet që naftë që është këtej, të ngrihet dhe ai të marri gjithë botës, t'ja marri lehtë. Edhe që e ngre ai taksat. Bursët, tak, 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 tak. Ja merr tërë botës ai. Le të bën llapa llapta. Po ç'ne pra, pse nuk e bëri dhe me Izraelin dhe me këta? Po pse e vrau atë të Iranit ai pastaj? E vrau se për t'i thënë botës që unë jam më i fort, edhe unë komandoj gjithë botën dhe gjithë botën e dua unë. Taksat e gjithë botës, po kalojnë te Donald Trump e të Amerikanët. Po pse të Amerikanët kalon nafta atje, vetëm ata e kanë dhënë. Ata e komandojnë naftën. Amerikanët, kanadezët. Po Shqipëri, e peti si u futëm, pse ne shitëm naftën te kanadezët. Nuk u futëm dhe Shqipëri ata, atëherë. U futëm... E, ja vodhëm Shqipërisë naftën, bambe, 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 fuqira, bam, bam. E për sa lek? Milion. Ne E, po e naftën ke tonë, ne marrim me 2 euro. Nuk e di, sa ka vajtur nafta Shqipëri o diamant, se se di. Këte janë esh 2,60. Benzina 2,34, 2,40. 2,17, 2,18, 2,40. 2,40. Dale o vlla se prit një minutë tani. Shqipëria nuk është zonë evropiane. Si ka mundësi tani aty të jetë shtrenjtë? Edhe Maqedoni E, është Santiliano, o Santiliano, ku je o shpirt? O mbret, o vlla im. Ë, si ka mundësi o vlla në Maqedoni të jetë nafta 2 euro, edhe këte janë tek ne të jetë 2,40. Nuk e di valla. E, të lozi me atë Armando Kumarakun, me dhe A, fute, 200 fute, fute. E di, dihen isha me tem. Isha una Kumaraku, dihen Kozaku, ishi Molsi, menim live. Atë Kumarakun, do ta qinja se ka bythë e bukura e. Kurse Kozakun e kam shirë. Kozaku është pederast. Ja, mas, e, Kozaku, shiko, e shiki trigant, po është djalë i mirë. Breto. Është shiki trigant. Mua bëre. Po i bën me tero, vlla, e ka, si e ka intrigant e ka si punë biznesi. Jo, vlla, jo, po vati më shoh te shtëpia e Aleksit atje për të më ulur mua, më krahasoj me ujkun e Shijakut mu. Ujkun e Shijakut që të gjela deti tani, është për biznesmen, fshatar. I merr zoqi i bën. Ore, ku është ai? i bën gjela. S'del me e në bërë kështu, TikTok. Gjysh Atë ujku, desha po, të thosha, gjysh ç'e? ujku. Dha shit gjela i me një shtet. Gjela deti, o dha. Ku është Kumaraku? Po los Kumaraku, po bën lojë ja dale. Po bën lojë ai. Po. Në çuna Ja, kaloni bu, çik te kush ja. Kumaraku e komentoni atje në diamanti blu thoni. Mos futet ai. Pedro Santillano, më i forti në gjithë historinë e njerëzimit shqiptari, biznesmen me sukses, me fabrika, perdet më të mira, gjithë shqiptarët që kanë nëpër vilat e veta, nëpër dyqane, nëpër shtëpia, te Santillano i marrin. Në Elbasan, te pallati mbretëror aty, me Elisin, me Elis, Elis Braushin, vllat e Santillanos. Ore se mo, ore qy tjetri këty, qy ty vllaci që po los Kumaraku, më është me atë Megakosin, me atë Robshiri që na ka shar. Ja shi motrën ati Megakosin po. Ati do t'i shi roptur, ati do t'i shi roptur, ati do t'i shi roptur. Ati do t'i shi roptur ati. O diamant, e di, na është me origjina ajo vlla. E kam dëgjuar që është në Gjirokastër. Ta, ta pini rop vetë vetë. Dhe ai Ore, s'është shqiptar fare. e, ai është një motërqir, po djo çik tuti, se mo ku ma kishte marrë veshi o vlla, që e kishin tregojtur, tre, kishte tregojtur njëri me koment poshtë, se isha po e ndiqja kohën atë. Se e kam e kam tërheq dhe screenshot atë, ja kanë kapur pak vendin, po nuk po e gjej ku kush kish është ajo. Se ai nuk e di ku ka ndenjur para, ai Lamia, Larisa, nuk e di diku andej lart rri ai. Ai Robqiri. Valla, Grevenaj, Grevenaj, e di unë, e di unë, me një fshat të Grevenas. Na, Po të ishte në Grevenaj o vlla, e. Jo, ma jo, ja dale ta shikoj Grevenaku. Nuk besoj atje no vlla. Atje është atje motërqiri. Ore, unë un veç, veç e shikoj kishën, se unë jam mbaj mend, unë mendjen e kam fotografi, o vlla, po veç e ta shikoj çikat e kishën, se unë e di si ishte ajo, ishte hapësirë. Ai motërqiri, atë do ta vrasin njerëzit, asnjëri s'do ta marrë vesh se kush e vrau. Do ta vras unë atë. Edhe s'do ta di njeri. E di çfarë vjen, Do thonë, vjen inat o Mirja, vlla. Jo, për atë gjë e mirë ja bën. E di pse, se është aq pith ropsh, sa më ka shar na familja, na mamaja, na babajn, na na fisi, na tërë o vlla. Po mirë, ë, dakord, unë e pranoj sharjen tënde. Më ke shar. Po dil o vlla, trego aty ku je edhe sha. Mirë si je ti? Pse s'të Zeka, Manjola Zeka. Ku je ti moj Manjola, o ju bote? pith ropsh atë mu. Vetë shan tjetri mu na na familja pa i bërë asgjë, e kupton, veç që, që jam shqiptar. Ai një, O Robshiri thotë, Xhemal Luka aty do shura, do prer mishi me këshe, edhe Xhemal Lukës, atje të fjerit, fajri, qa ka ai. Ai është më motër qirë, ai është bir kurrë origjinal, ai është më pith motra që ka planeti tokë, Xhemal Luka. Ja Ishte këtu, qisha është këtu me në robt e Belgjikë ai. shtëpisë. Ma, ma, mos Ja, shaj ashtu qi tjerë të motër vlla. E, po kur s'është Ja, prezencë, qi mos e motër- shaj ti. Ja. Po vlla, unë e kam sharë ty. Më shau dje pa i bërë asnjë gjë, vlla. Më shau kot. Po mirë, o diamant, shiko çiko vlla. Se nuk është gjë e mirë. Jo, do të them një gjë vlla. Okej, dakor, ti e shan edhe ai të shan o vlla. Takohu e futja me grusht ose godite o vlla. Më mirë atë gjë se sa ta shash këtu në TikTok, se s'ja vlen o vlla. Do dalë i nesër pas nesër do të shaj ty. Me sharje, me sharje nuk Po, vlla. ecën dot përpara, o diamant. U do t'i shkërdhej rrobat atij se le. Nuk e la motër qirin. Po t'ja qi edhe miun e shtëpisë edhe macën e shtëpisë. Po, shiko, po ai, e, po mos e ngatro se shiko, edhe ai tani ka një farë shok në mbrapa vlla, se se është e kështu. Qa ka piçkën e motrës vetej, piçkën e Lolës që po ja qi Inter Milano e Bayerni. E, për vete po bën, a- ku kishte thënë, është në Belgjikë. ai. Mamën e ka prostitut. Valla, motrën e ka prostitut. Mamën e ka prostitut. Ti qa pret nga ai ropqiri? Po, o diamant, ta ke ça të doj o vlla, ne s'na interesojnë gjëja këto. Ta ke ça të doj. Familja ti është, bëjnë ça të dojnë tjerë. Neve të jemi mirë, o vlla, ne shikojmë hallin ton, drejtimin ton, e kupton? Ne fjerak nuk e kemi këtë o vlla, që të shikojmë do me thënë drejtimin, jo ça ben tjetri, jo po këtë, jo, shqiptarët e kanë, normal që e kanë se kanë shqiptari, po pse të bëhemi një si tjertë, një me tjertë, e kupton? Ta ke ça doj o vlla, veç e mua mos më bjem qafë se po mrem qafë, e kupton, ta kemi ndryshe muhabetin, e jo punë TikToku. Se tjetri mund të jetë normal i fort, dakord o vlla. Po jemi dhe ne, e kupton? Ku është kumara ku po losa i akoma o çuna, po e shkoni komentoni aty të, çaj kaj. Ka vrasje thot njëri, s'ka bërë vrasje, o. Nuk bëj vrasje unë shok. Nuk janë ata tipa që do bëj vrasje, e kupton? Se s'ka rëndësi me të vrarë unë. Ka re njëri më qafë, vlla, gjeri më sot, ma ka rëmojtur njëri familje. Nuk merrem, nuk shikojmë drejtimin tim, o nëna. Shikoj drejtimin tim, punën tim, o vlla. Ai që më shan ja nis direkt me numër telefoni, as nuk dërri ta shaj, e kupton që të dal gjithmonë i drejtë. Nuk ka me të ndajë nuk këtu të shaj. Shaj ty pse më shave ti mua, dakord o vlla. Ti po pate ndonjë problem me mua do vish më gjesh, e kupton? S'të kuptova ty me komentova. Ti si e ke ti që për... Se kuptova këtë. O diamant na vajte, hajde këtu ore. Na vajte, o diamant. Marko, Marko, o, Mazina. Ja, ka dhe të lë, që ke, je gjelos, e? Je gjelos nga i shaka, e? Shyqyr kemi globën Nga i shaka. O, Arbër, qetësoj, o, Arbër, ishte shaka, o, Arbër. Shyqyr kemi globën se puna jote. O, Arbër, ishte shaka, o, Arbër. O, Arbër, ishte shaka, o, Allah, na fal, na fal, na fal, o, Arbër. Na fal. Ja. Na fal. Po, kjo s'është bukur. Po shikoj një njeri në shtram. Shikoj o vlla, do i them o shok. Po ke ndonjë problem me mua? O diamant, Edhe, na vajte. po bëhet e famshme, më thënë të them avi. Kush? Qështë? Është një shumë një shkrimtar. Shkrimtar? Qysh është? Ej, çoj çika te live-in e parë, kush po flet? Olsi ishte ai. Kur? Ja, po. Olsi ishte ai. Ai live i parë që ngjajti njëri si zëri atit. Kush Olsi? Na. Jo, jo, tha se më ishte Ols Nazari, kupton. Akuzohet se ka bërë Kush e? Pari që që live, është Olsin live. O diamant, a fusim Olsin, flet me Olsin. Flas, jo jo. jo. Anulloj, anulloj e pak lojën. Ja, ai që çojmë kumarakut, ai që çojmë kumarakut. Anulloj e çiko lojën o vlla, se s'po shikoj. Se s'di ta anulloj. E, po, Fus di ta do. Kemi hajde më gjuaj me zorë, vlla. Kush gjuan gjuan ikën faleminderit. Dale se e bëj ju, dale. Ku është kumarak? Po që e të bëth me kelin, po e që kelin bëth. Hajde, hajde ta vëm çik Kumarakun. Hajde bëhemi ne dy me Kumarakun. Kumarakun bëhemi ata atje. Jo dhe ma, jo dhe live. Lopa. Ja. Qa Ashtu bushtin aspirizi. Ashtu bushtin aspirizi.